Liza ka është një, Liza ka... konsistente në punën edhe në... Jo, kjo nuk diskutohet, nëse nuk do ishim këtu të diskutohet në të fundin. Se po të ndjek me vëmendje, por të nxjerr të pikën e dobët apo të fortë. Shpeshherë jam edhe për disa gjëra më detajiste se trajneri, i them, domethënë, i them detaj gjithkohë, si jam me muskujt, si ndihem, çfarë kilometre fillova të rëndohesha me frymarrjen e tjerë, sepse gjithmonë besoj shumë që nga informacioni që japun trajneri dhe kjo ka që ai më bën dhe programin, sepse ka ditë që ndoshta do dali jashtë programit, do bëj një program tjetër pikërisht për të përshtatur më mirë asaj ditës që unë... Atë që thotë Liza, Servita nuk është shablon. Servita ka një strukturë, ka një strukturë të vendosur se kush janë objektive ku të shkosh, por gjërat ndryshojnë në bazë të performancës sportistit. Ka lidhje me ditën, ka lidhje sepse po bëj shilitar dhe ti do bësh Servita. Dhe kjo nuk diskutohet, sepse mua s'ma kthen ditën. Kjo ditë është sot. Ka debate për plasje? Kërkon diçka më tepër trajnerin në dasa realizon ata apo e kundërta? Si them, në të dy versionet kemi. Në të dy versionet, pra kur unë kërkoj më shumë dhe Liza mendon që s'duhet të shkojmë më shumë, por më shumë është viceversa, në formën që Liza kërkon gjithmonë më shumë, edhe unë s'duhet që të shkojmë më shumë, sepse janë ca gjëra të prodhuaritë për fat tani ne kemi edhe pajisje testuese në shërbimin laktati për të kuptuar që sa është niveli i lodhjes që të paktën shpirtërisht të dyve na qetëson në formën që të kuptojmë që deri në çfarë niveli lodhje kemi shku dhe ku janë limitet që skepset te kalosh limitet. Pra në një forme gjërat po rregullohen, por shiftem po spati debat në shërbim nuk ka progres. Çdo njerëz që është si ujë ndetur, nëse ne ngelim atë nivelin që asnjë s'na flet një gjë se puna jote është mirë apo e keqe, nuk pritemi dot. Jo, nuk e pengon punën. Ideja është që unë nuk e konsideroj thjesht si një punë kur më jep trajneri programin, shkoj për tek saj, mundohem që të kujtoj çdo ndjesi që më jep ky program, pra qoftë nga stërvitja, stërvitje dhe shpesh i them shikoj se herës tjetër u ndjeja shumë më mirë, pra se sa këto stërvitje që po bëj sot, po reagoj keq, thotë shikoj se është proces ndonjëherë, sepse sigurisht nuk e bëj psikologun, po kjo është pra sigurisht që trajneri shikon tek sportisti gjëra që nuk i shikoj dot tek vetja, prandaj ai ka besuar gjithmonë më shumë se unë tek këto medaljet e mëdha. Edhe thotë vërtet gjithmonë më ka thënë kam një besim, unë fakt jam shumë dua t'i prek gjërat, pastaj t'i besoj, ndërsa trajneri këtë bën, i shikon gjërat për te asaj që unë mund të shikoj. Unë shpesh kur lodhem ose kur kam shumë ngarkesë, nuk i shikoj gjërat ndonjëherë kaq që shpresdhënëse, ndërsa trajneri e di shumë mirë që ky është thjesht një proces dhe ku do shkoj. Pra është një dyshe e fortë për një... Shikoj, në qoftë se unë besoj që ky ka qenë, domethënë, ky Chelsea i gjës, edhe unë këtë mundohem shpesh herë që t'i flasë qoftë edhe të rinjve që ne kemi stërvitje që mendoj që kanë të ardhme. Të pasion, e bërë dhe frymëzim për ta. Kjo më, fakt, shikoj, ndoshta dhe frymëzim, për shpesh herë shikoj edhe diçka që më shikoj si të paritshme duke parë edhe stërvitje që unë bëj, apo atë volume që unë bëj, shpesh herë që qarë dhe në stërvitje, shpesh herë që dhe nuk dorëzohem edhe pse kam shumë dhimbje, tjere tjere, edhe shpesh herë atë e shikoj si të pa mundur këtë gjë edhe ndoshta shpesh herë dhe i demoralizoj. Do të them vetëm i detaj, se duket në herë stërvitje është e loshme dhe njerëzit menojnë që në stërvitje ti vetëm lodhesh. Jo, lodhesh shumë që moment e parë kur fillon stërvitje. Shumë, që do të thotë, ti gjithkohon punon jashtë zonës komfortit. Nuk ka zonë komforti në sport, nëse ti do të arrish nivele shumë të larta. Duhet të kalosh pa tjetër në nivele që janë ekstreme, që të kalosh nivele ekstreme, duhet të kesh gjithë recovery në pjesën mrapa. Dhe më nëthe se ne se vitim një periud 3-4 muaj, se vitim shumë mirë, shumë fort në korç. Në darë të korç, për shkak të terenit, të klimës, lartësis, temperaturat fresta që janë 23 gradë, ndërkohë që në Tiranë shko 30 gradë, që është totalisht e pajetushme. Dhe gjithmonë, kur marim stërvitjen, Liza gjithmonë është tri barkas në torë. Shtri shtri barkas. Janë kërësisht disa stërvitje në njërë fare. Dyrë se tre stërvitje që qënë stërvitje laktati. Që janë super të forta. Dhe ti shkash limitëve. Që janë më të rëndësishme dhe ti du të kalosh për te asaj që ti menon që mund t'japësh. Dhe shofin sportistë të rritë vegjel që nuk ule, nuk lodhen kur, shofin Lizën dhe këti kam thënë debat që për para. Ky është ndryshimi. Liza shtrihet në tokë këtu, që ku shkojnë kampionatë europianë apo botërorë, të rinë gomë. Dhe po të shofësh garën, europianin, botërorin, gjithë sportistët e tjerë shtrihen në tokë. Liza është në komë. Pra ti duhet të kërkosh në shërbim shumë, që të arrish
të arish nga bësh maksimumet, marrësh maksimumet. Dhe po nuk kalove jashtë limite, po ne jemi gjithmonë comfort zone. Comfort zona nuk do t'i japë asgjë më tepër sepse pak nivel më lart se comfort zona. Jemi këtu ne e themi si gazetar kush shihet prapa Lizës me Liza vet. Çekanin mbi kokë me këmbgulje. Kur kanë gjëgjët kanë qenë shumë të vështira sepse ne nuk kemi le të themi një ekip. Sepse të bësh sport në tila nivele, duhet kesh pa tjetër një ekip që gjithse cili nga këto të bëj punët e veta dhe në fund të bëjt një punë e mirë, sepse shpesher të njëri ka pasur dhe ato mërzitet e veta, sepse mundohet të bëjt gjdoj gjë, edhe shpesher dhe nuk ja del dot në forma, sepse shumë e pa mundur. Edhe arritje duhet të sfumojnë apo të mbulojnë vështirësit me cilat ju përballeni si sportist. Do më thënë, po të shofësh se qa duhet të ketë një sportist elitar, nivel ndërkombëtar. Duhet të ketë një pacemaker, quhet një sportist që duhet patjetër të majë ritmin vrapon gjithkohon bashkë. Që automatikisht ndiqni me biçikletë? Automatikisht jam i detyruar tani të shkojmë me biçikletë. Por gjatë kësaj ti duhet të dalosh. Ti je dembel si natyrë, vetë nuk vrapon kurrë dhe nuk është në komfort zonë. Nuk ja dola dot që ta bëj të vrapoj, sepse nuk duhet të kaloj për tejon te puna ime. Jo, po vrapon nuk do ndiqte dot. Jo, nuk ka për dot. Po edhe sikur të vrapoje ta ulante ke. Jo, po nuk ka asnjë burrë sipër që të vrapoj sa Liza, kështu që nuk do të isha unë ai burri tjetër. Shumë e bukur kjo, nuk ka asnjë burrë sipër të dalojë. Jo, thon njerëzit, po ti pse me biçikletë, pse nuk e ndjekën? Edhe ky që ndalon, edhe Munon t'ja shpjegoj ti them që nuk ka burr tjetër që nuk ka për të ndodhur atje. A do arrin dhe me biçikletë Liza? Në Kenya se arrin dot. Në Kenya jo, sepse është lartësi 2400 metra, ka mungesë oksigjeni dhe të jetë me qenë që nuk është mirë i e praj i stërvitur. Aerobikisht dhe ka diçka. Kenya up and downs, ka shumë uphills e downhills dhe bëhen kaq të frikshme edhe me bicikletë. Dhe nuk ndodh për mua, për gjithë trajnerët. Nuk është se jam i pari. Edhe mund të bisedoj sepse jam nuk është që do të vrapon edhe flet. Sa të ngjis të malore.